Të ka ndodhur ndonjëherë që ti kontrollosh shëuras dhe telefonin bashortit. Të të ka pësyrë kështë në një gjë kur ajësësh aty e the, po mirë jam që jam për hap një qëkë. E kam shumë problem të gënjenë kështu që të them po. Gëzdo. Gjatë 7-8 viteve asë një herë, pas e edhe një situatë e tilë, që unë më bëri të bëj këtë veprim që nuk është natyrën time, edhe përshkruaj që situatën time kur e bëra këtë veprim, e marë telefonin se nuk e bëj, unë nuk bëj gjëra që s'më takojnë, do të thënë, unë i quaj disi pak të ulta këtu, edhe por isha detyruar, edhe mora telefoni dhe po më dritë që nduar të bëja, duke si vjedhje, po shuqyr zotit ngeli vetëm në një herë edhe nuk e kam bërë. E diaj apo do e marrë vërstat? E diaj bashkëshorti apo do e marrë vërstat? E di. E po mirë. Jo, e di. E mirë, se do e... Po si lonë gjëra të thënë. Si ledhe në rrethet, shoqërore, jo më të bashkëshorti. Gëzuar. Gëzuar.